prej para do jave, jena konë krejt njejt. Mhm. Jena përla, kena nejt, jena përla, jena ofendu, kena nejt pra bashkë. Po. Krejt. Pa anashkalu kërkon. Mhm. Edhe, tash, vlla, jo, ja kom qitë një limit. Mu me mi thonë qato fjalë, edhe unë e prap me fol me to. Po qato të vjen era, nuk lahësh, po. bla bla, ato janë niveli ma i ulët. Trillimet e sajna. Mu e pesim tha, brekët mbushme me këshu, dhe tha, hajtë se ti ke xhelozi për mua, se limi vjen te unë, jo te ty. është niveli ma i ulët, po. është niveli ma i ulët. Shumë. Se tu më interesu, unë për mu, unë e di higjienën teme dhe s'më intereson hiq. Nëse banorë se din e din publika, sa e lana qysh te kura, po kupton? E, me to ketë, as jam të fola, peshe edhe ajo mm. vetë. Ja kom qitë vizën. E kom bo kështu ma përpara dalë se sa dikush me më ofendu mi fol. Nuk jam... Pika numër një. Ajo e ka di që unë me Labin mund ta nxirrnim atë me zarf zi dhe i kemi thënë që kena thënë unë me Labin që bia një se është e re, na vjen keq, le ta shijoje sa ta shijoje. Ajo e din edhe e ka kuptu. Pika numër 2, dy javë i kena qëndru unë edhe Labi non stop duke i dhënë vullnet, duke motivu, duke ngrop, duke shtyt, përfshihet, bëhet që të bëhet aktive. Dhe ajo gjithë këtë mirësi, gjithë këtë ngrohtësi, gjithë këtë besueshmëri me e keqpërdor në këtë forme që të bëhet virale për përjashta duke flet me mu në krevat, pa me i ditur gjërat tamam, sigurt 100%. Iku kjo. E dyta, të ma shfrytëzojë mu rastin për me nxjerr mu me zarf zi. Unë asaj nesër në tualet do e provoj, do i futem njëherë brenda me stil. Do i heq peshkirat, mëngjes ose sonte para se të flej, do e provoj fatin tim. A do ma llogarisin, a s'do ma llogarisin. Se atëherë kur ndodhi ka qenë java e parë. Dhe normalisht nuk ngjan javën e parë dominim kokë në kokë. Duhet me nejt ma shumë një minut. Mm -hmm. Që e di une, nuk e di sakt. Po më duket se s'un po rri n'kamë. Mjafton një 10 sekonda që e fut mbrenda në tualet se edhe një minut s'rri dot. Dera do të më mshel. E, po po doje dalja, jo nuk ja kufizoj dot se dal unë me zarf zi se ja kufizoj derën. Hapësirën fizike, lëvizshmërinë. Problem. A jo nalë dritat? Jo. Pse? Qa heka që? Ani, s'ka lidhe, e ke majtë pak. Thank you. Ja që ma solli muhabetin, dhe ishte me përfshi edhe limin, edhe ja ka tregu venin, edhe unë ja tregova venin. Ai limi s'ka lidhje në këtë histori. Kjo është unë bia raporti. Ape, ape, ape menon veç që pe ul pak veten ti? Për çfarë? Shembull të natën me diskutu në mëngjes me shku m'ja rregullu vendin. Kujt? Limit. Po janë disa muhabete tjera Beni që ka po, ngel ti Unë nuk po ngam, veç diçka po të tham, me ironi s'po të foli. Jo, jo, di që po folim si Alba Benita, kështu si femna. Po. Jo, nuk është fare. Se unë i kisha pranu, shembull, qëto fjalë. Unë me atë akoma nuk kena bisedu. Unë nuk e di çka ka fol ai për mu nëpër shtëpi, se tjerët më kanë përcjell fjalë, ama unë jam tipi që nuk i dëgjoj fjalët e opinionit. Jam kur bisedoj drejt për drejt me atë. Momenti që do bisedoj drejt për drejt me atë. O, Ludo. E shoh. Se ne akoma i kena gjërat në pezull, unë vetë bëra ndarje publike, po me aq sa shoh. E qysh më i pezull, pa i ma herët, sa na tha neve. Si, që e tha? Tha unë, tha me të, tha i kena ndërpre, tha në format. Që ka tha, ku tha që i kena ndërpre, në format tha i kena ndërpre. Mrena. Kështu ju tha juve? Po. Mas nej, tha mas daljes, nuk e di. A, për mu taku se di a ceki, a nuk ceki. Luda, a ke ti që aty? Shko? S'përzina mo këtë temë. Haj, vëlla, vetë fol me ta, unë s'përzina. Unë e thash mendimin tem, nuk tërheka për mendimin. As kërkova unë që të përzihesh. Kjo më veti, jo ti. Jo, jo, unë e veta. Edhe çdo sen kom ra vend vetë, pa mara, ku ai tregon çdo sen, veç durim. Veç durim. Çuni shoqa, qa ka lindur nana. Çuni shoqa, qa ka lindur nana. Çuni shoqa, si e Alba? E kupton? Mirë. Edhe na bën tani si e mirë, fjala ka respekt për mua. Pas gjithë gjërave që ka bërë, kjo mendon se do i flas unë kësaj, a jam mirë, a s'jam mirë. Kjo mendon se jena këtu vetëm për protagonistën për ta tregu vetën që jena me sjellje me respekt. Depresive. Unë po i fola kësaj tani, unë tregoj mungesë respekti për veten. E, po diçka pozitiv ti nuk ka, a? Me Beni fola, jo me ty. Ti vetëm, jo, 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 unë fol me kur, kur, kur do, kush do. Diçka pozitiv, jo, a? Ti vetëm negative. A je mirë? A ke nevojë për fol? E, spitali amerikan ka psikolog. Po. Unë e fol për ti ndo marefineve nëse që ka nevojë. Crazy. Nesër prime. Unë nuk fol, ma mirë, prime.